Ti e mjekëve artistë do toja unë, i ka dhënë më shumë forcë dhe karakter dhe bukuri nga pikave të mija më të forte e cila është busqeshja. Nuk mund ta mohoj që prej asaj dite kam filluar qesh më shumë, busqeshja falas për të gjithë. Faleminderit doktor Laurenit dhe doktor Gjergjit, kjo busqeshje dhe mirënjohje janë veçanërisht për ju.